Dodeia fjallën atiqi dhe oj, që bashkoj, që na bashkoj të gjithë dhe bashkë dhe jemi sot në të ditë, Zotit Vullnet Sina. Një mbrëma të gjithë. Do t'i kërkoja një leje që juve t'ju quaj motrat dhe vëzërët e mi më të vejtë. Një mbrëma të ftua, miqë të nderuar. Kjo darkë është e veçantë, sepse ka disa gjëra që e dalojnë nga erët e tjera. Sot kemi të ftuar të madhin Basil Naçi dhe përshëndes mirë se ke ardhur. Sot ka të veçantë, sepse edhe Albert Janina, një nga shokët e mi më të vjetër, bashkë me të e filluam të inisiativë, është sot këtu në sallë me bashkëshortën e tij dhe e përshëndes për mirëseardhjen e tij. Do përshëndes Fatmir Bërgicën dhe Edison Troshanin, si dy shtyllat financës që e vunë Big Marketin në shina të drejta për të ardhur deri në këtë pikë. Falenderoj që keni ardhur. Iliri tha që une ideova, po të kesh emocione për para ides tënde dhe asaj që nise për të ndërtuar, sot që është ndërtuar, për mua është arsyshme, sepse këj bashkim që ne kemi krijuar, është një bashkim i veçantë. Këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me një kompani, këtu kemi të bëjmë me përfaqësuesit e gjithë Shqipërisë, sepse këtu kemi nga Ksamili, nga Delvina, nga Saranda, nga Vlora, nga Korça, nga Kuksi, nga Durrësi, nga Tirana, nga Kruja, nga Lezhë, nga Shkodra, nga gjithë Shqipëria është sot në të darkë të madhë. Mirë se keni ardhur dhe t'ja kalojmë gëzuar. Unë kam shumë fjalë në zemrën time për të thënë për këtë kompani dhe për këtë mbrëmje. Nuk mundem t'i them të gjitha, por një gjithë do t'ja u them. Që ju më mungoni për ditë në punën time. Ndje një munges të madhe, sepse kam 2 vjetë që jam larguar nga kompania dhe ju më mungoni në zemrën time. Prandaj sot jam shumë i gëzuar dhe emocionuar që jam këtu bashkë me ju, për t'i uruar, për t'a kaluar bashkë këtë festë. Unë jam trenar për këtë kompani, bashkë me Ilirin si president, bashkë dhe me aksionerët e tjerë të kompanisë, sepse kjo kompani ka një të veçantë të madhe. Ka të veçantë që ka bashkuar shqiptarët të gjithë së bashku, pas një dalim në politikë, pas një dalim në fe, pas një dalim në krahim, të gjithë së bashku, dhe unë uroj që kështu të jetë të gjithë Shqipëria, të gjithë së bashku, si që është Big Market. Me Ilirin bisedova pak më parë dhe fillova t'i tregoja për rritjen ekonomike të Shqipërisë. I thash, Shqipëria është rritur me 4% në vitin e kaluar, në këtë vit, më falë, në 2018. Ilirin më thotë, po, thotë, aty rriti Vullnet, thotë, se ne jemi rritur me 30%. Urime për të rritjet madhe të kompanisë. I thash Ilirit, se qeveria ka menduar që paga minimale e punëtorit të jetë nga 24-25.000 lekë të reja. Aty i Vullnet kemi jelur tim ta, po ne kemi vajtur këtë 30, a 27-30, kemi jetur akon më përpara. Urime, president, për këtë si përmarje dhe këtë vendim që tregon se kjo kompani nuk mendon vetëm për të rritur të ardhurat e saj, por edhe për të shpërndar ato të punonjësit e vetë. Unë kam një merak të matë, dhe duha të ndajmë së bashkë. Merakun e emigrimit. Nuk e di sa e dini që dhe unë kam qenë dikur një emigrant. Kam ikur nga Shqipëria në vitet 90 për të ndërtuar jetën time, ashtu si që shumica ndoshta dhe nga ju kanë shkuar, apo ata të tjerë që mund të kenë në mëndje që duan të shkojnë jashtë. Unë do të them një moment jetës time kur mora vendim dhe të rria emigrant apo dhe të kthesha në Shqipëri. Në atë ko isha në Kalabri. Dhe jo vetëm Shqipëria ka pasur emigrim, po emigrim ka pasur gjithë bota dhe gjithë Europa. Atje në Kalabri, Vurare,
se ata që kishin qëndruar në vendin e tyre, ishin shumë herë më mirë se ata që ishin larguar. Dhe ata që ishin larguar duke ishin sigurishin përsëri emigrant. Dhe me këtë rast doja të thosha, mendoni njerë sigur kisha vendosur qytëria unë emigrant. Shikoni sa fatë më dha Shqipëria dhe sa mundësi më dha. Dhe do t'i thosha të gjithëve, dhe ta duam të gjithë të vend. Dhe punojmë këtu dhe të kërkojmë për ta ndërtuar vendin tonë. Sepse asnjë më mirë se ne nuk mund ta ndërtojmë këtë Shqipërinë. Ne nuk kemi kujt t'jallëm tjetër. Jemi ne që duhet ta ndërtojmë atë me punën tonë të përditshme, ashtu siç kemi ndërtuar Big Market-in, të ndërtojmë gjithë Shqipërinë. Kjo ishte që doja ta ndaja së bashku me ju dhe për të bërë një thirrje të madhe që në këtë familje të madhe që na bashkon puna, na bashkon dashuria e madhe për familjet e secilit. Ashtu na bashkon dhe dashuria e madhe për këtë familje të madhe të kësaj kompanie të madhe Big Market. Pa ju zgjatur më tepër. Dua t'ju uroj nga zemra gëzuar vitin e ri. Dua t'ju uroj që Zoti të bekoj familjet tuaja ashtu siç do bekoj familjen tonë të madhe Big Market. Suksese në 2019. Jo 1800, u bëpshim 2800 vitin tjetër. Urime, president, urime gjithë, kalopshim një darkë të gëzua, unë kam vetëm një porosi. Edhe kam me Geni, ku është ai Geni, magazinës, të cësës. Geni, verën do të apim nga darkë që të shkojmë darkës dhe në fund. Kalopshim një darkë të gëzua, urime gjithë. Faleminderit.